Ja çfarë ndodhi në Gjermani. 66 vjeçari shqiptar u identifikua nga kamerat e sigurisë. Është identifikuar autori I sulmit seksual ndaj një pensioniste në Gjermani në janar të vitit 2022. Autori u identifikua u arrestua në Munich fal një kamerë interneti në banesën e viktimës. Siç raporton policia, shtetasi së moshuari ishte afruar në rrugë një personi pa njohur në 13 i pari 2022. Me një justifikim ka arritur të bindë gruan që ta çojë në banesën e saj ku të dy kanë biseduar fillimisht, por papritmas buri ka përfituar nga pafuqia e viktimës së tit moshuar e ka kapur të moshuar nga krahët dhe këmbët dhe gjithashtu ka kërkuar marrëdhënie seksuale. Vetëm kur një afërm I ka rënë zile si panjohur I e ka lëshuar viktimën, ka marrë njërën nga orët e dorës së 80 vjeçares dhe më pas është larguar pa u njohur. Familjarët e viktimës kanë lajmëruar policinë, por kërkimi nisur më njëherë ditën e krimit rezultoi I pasuksesshëm. Ajo që autori nuk e dinte ishte se fëmijët e të moshuarës kishin instaluar një kamerë në banesën e të moshuarës për arsye sigurie për të parë nëse në natyrë ishte mirë në jetën e përditshme. Kështu është regjistruar edhe sulmi seksual ndaj pensionistes I cili ka mundësuar policisë të sigurojë një foto të autorit. Në 12 shtator 2023, 20 muaj pas krimit, një oficer I policisë I Munihut mundi të identifikonte të dyshuarin, I cili më pas është arrestuar. Buri është një shqiptar 66 vjeçar. Pa vend banim të përhershëm në Gjermani, meqense krimi ishte një vepër seksuale tani, buri ndodhet në paraburgim.